Ky është kombi i Kenanit, flija me porosi. 44 900 965 535 plus 33 45 352 386. Mundi me porosit. Në sa bukur e ka bo. U pastru kjo dje. Pastër është. Tash po shkojmë te Zoja, edhe kjo është e pastrune. Dal me Zojën pak po shkojmë po ja shohim domatet, tha të mira i kom shumë. Te Zoja si që cek. Zoja, hajde, hajde këtu, hajde. Hajde Jaron. Zojën e njohin krejt, unë djali basës beq, ndjerit, punëtor, sa s'ka mo. Zaj rrushin e paske lshue për marak. Po. Paska prodhim e prodhim. Rrushi o mirë, i nxehtë ishte. Çfarë lloji është? Jo Hamburg i zi. Hamburg i zi. Ah, Kjo kodrini boni bën mirë rrush. Po që ky nxehtë shumë po ndikon mirë. Se po pun këtu. Mashallah, specit i paske dukat, Këtu i dukat. kemi Samborkët. Shtash mirë kanë lidhë. Paske lidhë për marak zaj, qenë Kom kënë qitë zi. knaj, po. Ma shumë paska plesë e dhej. Po, vëllai ka ple. U, shumë I kom bukur qitë zaj. knaj në dion, sepse po bini, po rritën shumë, po bini. Marakli e zaj, ki punu edhe në Gjermani. A, Gjermani, qaj në kalon. Ah, Gjermani. Të është pritet bërë gjatë. Dhe dhe këta i paske mirë zaj. Bakti s'po marrë mua. Bakti jo. Për ndryshe familja e Zajës kanë majtë dele çdo herë. Deri në cilin vit Zaj keni pas dele? Dhe vitin 2007. Deri në 2007. Muni me pa një video është e vitit 1997 i ndjeri Hajrizi, Po. vllai i Zajës bashkë me Gazmenin, djalin e vllaut. Në bjeshk e kini e kom, e kem postuar video. Domatet i paske, I kom vadit për 3 dite, kështu që a janë Big Befa, çfarë lloja? këto janë amat, Amati, a? këto janë për kuzhinë. Mirë i paske zaj. Këto janë për kuzhinë. Mirë i paske zaj. Zakonisht në serë kur po punon në cilën kohë? Pi orës 5, 5 e gjysë. Mëngjes. 9 e gjysë, 10 maksimum. Maksimum natën? Nxehtë. Jo, natën, natën, s'ka më nevojë, e din. Pi arrin boll, domethënë. Ja, mjafton. Tash janë, e kanë drejt kokrën, i qethim, ka 5-6 fleta ju hekim se Nga ana tjera japin sera komuna e Rahovecit bash që ka nevojë, të na ka mungesë serave Po, në shumë vende. Po, edhe këta janë mirë. Prizreni ka buxhet më të madh. Po ata s'mirren me bujqësi, ajo komunë sa mirret Rahoveci. Këta janë ty lidhë mirë. Mirë, zaj, zaj, ma shkel se s'bon loks me shkel. S'ka lidhje. I mihim. Jo, ma punë shkel kem? se në loksht. Nuk është mirë me shkel, thojshin plesht. Këtë sera ko maru, dhe më thonë me Edhe dorë. këto me dorë. Po, edhe këtë tjetërën. Edhe një po më poshtë. Që to tjerët ku janë? Këto janë bacës Qamil. Vllavit. O, vllavit. Bashkë Po, një e punu në ke Gjermani. Po. Edhe e përshëndesin basën Shoq, Abedinin, Bacën Shaq, përshëndetje. Helbronin edhe basën Vel. Edhe basën Vel. Shkoj ma poshtë pak. Hajde, edhe këto në vetë. Ah, mashallah. Po dhe kjo është sëmbork. Po. Se pjek mirë, po. Ah, Edhe këto për të pas ditë një javë. për darkë. Marrin i mirë. Çfarë ble me qershi? Me qërshi. Po, pam qershia edhe Qërshia për që vaktin tash o koha. qenë ka për Marok. Në është për prodhimi i bukur. O, zi qenë kënë zaj. Ha. Se unë nga fuj mirë. Sa copa i kitë zaj? Qërshia? Vetëm një, ha? E këtu E pse këto, as po ka kush mi hongër që kanë me të kështu, a? ka po gradualisht ju pjek ti hona. Po pjek që tu nëse e mundesh mi mrri natë. Më rrim. Qërshi e pas ka një karakteristik, sepse pipin për shartim ja ka sjell goni një basidriz prej Gjermanisë. Kjo qenë ka qërshi gjermane, Prej atje po. nxoj. Në thonë që edhe këtu bon Qysh i thënë gjermanisht qërshies? Kirshën. Kirshën. Po. Po, janë shumë kvalitet. Shumë. Si u më shpërblej edhe me çoshia Xoja, ju përshëndesim nga këto bukuri të Krushës. Duhet me punu, vetëm punë. Punë, punë. Pa tjetër, mos të Qysh thojnë gjermant? Arbeiten. Arbeit, arbeit, po. Se si s'ka, s'ka, punë, qysh s'ka, pse për shka jo. Njërë një gjithë shkon kila. Po. Një rrojnë shkon deri 20 kila, 25. Më varet çfarë. E Dino që ka mjallë spesa këtu, kush ja, kush kujdeset? Kjo në cokit. A cokit. Po Dino e ka nënën e epër. Së vesh shikoni këto troje të bukura. Për ndryshe Xoja e ka takua dhe Tonin në Gjermani. Po, A të ka me najtë Zoj, po? po kemi ndajt me tonën, kemi pas muhabet, ka qenë djali i shkathës. Ka dash daj. Djali i urtë, i ka dash dajt, me të vërtetë. E vërtet i ka dash. Eza, këtë. Që është pa troje të mira, të kullushme. Rrugën e pastrojmë, rrugën, Maraklia dhe kanalin e ki pastru. sigurisht. Lumë, Zoj. Pastaj jam të gjithë. Uaj që ka jetu në përëndim, Që është? si që ka diskuton me ta. Edhe shqyqyr që ka ra përëndimi, ka ndalë, ka pa, no, shka kemi ditë aborët për pora. Kupica tallës, kasht. S'kem ditë pashe, shka janë pashe dhe për aborë. Ka dalë, ka po, e ka sjell kulturën këtu. Të mirën merre. Ah, Pani po përmbyllim, faleminderit që ishe. Ne dalim rrugë kryesore. Faleminderit shumë. E, Basarinët. Rruga Don Velia. A më të mirë i kemi lënë. A, të lumë, zaj, që a kanalin e ki pasur? E tash ju përshëndesim. Që da e ma gjull? Ah, ku je ma gjull, bre?